është përuruar në bashkinë e Lezhës, qendra e shëndetit të gruas dhe fëmijës. Kubanorët e këtij komuniteti kanë përfituar një shërbim shëndetësor mjaft të domosdoshëm dhe me standarde të avancuara. Casa Ola është një ndër investimet më të rëndësishme të realizuara së fundmi në Lezhë. Ky projekt me vlerë 500.000 euro është financim i Opera Life i mbështetur nga rajoni Trentino Itali dhe bashkia Lezhë. Në ceremoninë e përurimit, kryetari i bashkisë Franfrokaj, duke falendëruar donatorët italian për kontributin e dhënë, e vlerësoi këtë qendër multifunksionale të shëndetit gruas dhe fëmijës si një ndër projektet më të rëndësishme që bashkia Lezhë ka realizuar vitet e fundit. Është ndër projektet më të rëndësishme që bashkia Lezhë ka realizuar vitet e fundit. Kjo qendër me një vlerë rreth 500.000 euro, e financuar nga Opera Life Onlus në bashkëpunimit me bashkinë e Lezhës, me mbështetjen e rajonit Trentino, do të shërbejë si qendër diagnostikuese dhe ekzaminuese për gruan dhe fëmijët. Qendër Casa Ola ka një sipërfaqe prej 506 metra katrore, e cila do të konsistojë në përmirësimin e stilit të jetës, në zhvillimin e formave të parandalimit, në zhvillimin e vetbesimit të rolit të gruas në familje si motor i rëndësishëm i ndryshimit. Ambasadori italian Alberto Cutillo theksoi se përurimi i kësaj qendre shëndetësore është një ditë e veçantë për komunitetin qytetar të Lezhës, çka u mundësua nga bashkëpunimi i Opera Live dhe donatorëve italian me këtë bashki. Kjo dëshmon miqësinë e hershme midis dy popujve dhe gatishmërinë për të kontribuar e bashkëpunuar me njëri tjetrin. Ndërsa, zëvendësministri i shëndetësisë Mira Rakacolli foli për politikat shëndetësore. Qëllimi i politikës shëndetësore të qeverisë është mbulimi universal nëpërmjet aksesit universal. Pra, e thënë me fjalë të thjeshta, ndërtimi i sa më shumë qendrave shëndetësore të cilat të shërbejnë njerëzve të shërbehet në komunitet. Dhe për këtë vit do të ndërtohen 80 qendra, do të rekonstruohen 80 qendra shëndetësore dhe patjetër që të tilla do të ketë edhe në qarkun e Lezhës. Gjatë kësaj ceremonie, kryetari i bashkisë Franfrokaj, së bashku me kryetarin e këshillit bashkiak Kristian Gjidodaj, ju dorëzuan titullin qytetar nderi Laura Bellabolli, presidente e Opera Life dhe motër Giovanna Maria Alessio, që ndihmuan në ngritjen e financimin e kësaj qendre kaq të rëndësishme në shërbimin shëndetësor për komunitetin e bashkisë Lezhë. Me pas të pranishmit, vizituan mjediset e objektit të ri i cili do të shërbej si qendër diagnostikuese dhe ekzaminuese për shëndetin e gruas dhe fëmijës. Casa Ola ka një sipërfaqe prej 506 metër katërore e cila do të konsistojë në përmirësimin e stilit të jetës, zhvillimin e formave të parandalimit, zhvillimin e vetëdijësimit të rolit gruas në familje si motor i rëndësishëm i ndryshimit. Në këtë qendër do të realizohen një sër shërbime shëndetësore, si nevojat për fizioterapist, stomatolog, neuropsikiatër, pediatër, psikomotorist, okulist, ginekolog dhe onkolog.